Tashna me qëto angazhimet me gjithë politik, marrëmenja ju interesojnë edhe ato ka pak se hoxhan pyte me njëherë apo mund me dhe vetë. Jo, apo e kënë interesoj, që jo ka pak. Me djetit pak general për tama. Tash, nesër bëhet një rallë që na kemi të dorëzu propozimin, prej nesër të mesën e 8 ditë, diku deri me datën 4 shkurt, nuk po jam mjaftueshëm i sigurt, a po fitojnë ata që s'po dojnë më marrë vesh hiq, a këta që dojnë me në ashtu i dhejnë fort. Që shto është një sëndaj të njohë? Ka për i tyre që dojnë me në ashtu i dhejnë fort më veshjen, edhe ka për i tyre që dojnë më marrë vesh hiq, e ta është varët